60 ditë për jashtim nga çdo aktiviteti ku vendit vendosi sekretaria atjetikës për kreun e grupit të PD Gazmend Bardhin, Flamur Nokën dhe Bledion Albatin. Ndërkon dëshkimet të lekt pati për Edi Palokën i cili do të mungoj për vetëm 10 ditë, për 20 deputetet e tjerë që u përfshin në aktet e dhunës dhe kaosit në seancën e të hënës. Sekretariati vendosi 40 ditë për jashtim, mbledhja zjati rreth 3 orë ndërsa u morën në shqyrtim pamjet filmike brënda dhe jashtë salës plenare, para se të merrej vendimi. Demokratët në seancën e të hënës të mbështetur edhe nga aleatët e tyre, mes të cilve Monika Kryemadhi dhe Fatmir Mediu, pasi prishën foltoren dhe hodhën sendet forta në drejtim të kryeparlamentares Elisa Spiropali, Zorën Karike jashtë dhe më pas u vendosën zjarri në shenjë proteste kundër qeverisë pas dënimit të deputetit Ervin Salianjit me një vit burg. Ata akuzuan kryeministrin Edi Rama se po burgos opozitarët ndërsa përsëritën kërkesën e tyre për qeveri teknike. Mëtej ata u rikthyen sërish brenda sallës dhe nuk lejuan vijimin e parlamentit. Pas akteve të dhunës, policia e shtetit referoi në SPAK materialet për 23 deputetë të opozitës për kaosin e shkaktuar. Ata akuzohen për shkatrim prone me zjarr dhe goditje për shkak të detyrës, ndërko kuvendi paralajmëroi se do të mbaj rrogën demokratëve për të kompensuar dëmet e shkaktuara. Pas vendimit etikës reagoi dhe vet kreu i grupit parlamentar të PD Gazmend Bardhi, i cili akuzoi kryeministrin Edi Rama si frikacak, ndërsa theksoi se opozita do të vijojë të jetë në kuvend pavarësisht vendimit të sekretariatit etikës.